Mirë mbrëma, a jenë lajmë të orës 20 dhe kryet titujt. Vjosa Osmani është kërkuar sot nga pozita e nënkryetarës së Lidhjes Demokratike të Kosovës, ishte kreuja Isa Mustafa ai që kërkoi votimin e Këshillit të Përgjithshëm për këtë propozim të tij. Ministria për punë të jashtme ka ftuar Agjencinë Kosovare për Inteligjencë të vlerësojë sigurinë fizike të informacioneve, kjo meqense pas largimit të ish-ministrit Glauko Njusa janë vënë shumë parregullsi. Një vdekje dhe një lindje janë shënuar brenda 24 orësh brenda grupit të personave që po trajtohen me COVID-19 në QKUK, personi që vdiq është një 80 vjeçar nga Prishtina, ndërsa gruaja që lindi foshnjë është nga Prizreni. Një 20 vjeçare nga Volljake e Klinës është dukur që nga mëngjesi dieshëm familja është në merak të madh, pasi ajo është me mece dhe me nevoja të veçanta. Askush nuk e ka parë kur u larguan, ndërsa ndihmë për gjetjen e saj është edhe policia. Partia Demokratike e Kosovës ka kërkuar në ditën ndërkombëtare të refugjatëve të themelohet muzeu i dhimbjes. Stacioni treni do të kujtojë eksodin e qytetarëve të Prishtinës kur u larguan me dhunë nga forcat serbe. Nxito dhe përfito aplikacionin ArtMotion për 3 muaj falas. Kanë mbetur edhe 10 ditë deri në përfundim të kampanjës promocionale. Vizitoni webfaqen artmotion.net. Deri në orën 19:00 antar të Këshillit Përgjithshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës e kishin në dorë që të vendosin nëse do ta shkarkonin nga posti nënkryetares së partisë LDK-s Vjosa Osmanin. Se çka ka vendosur Këshilli, do të lidhemi me kolegun Harri Sademi, i cili tani gjendet tek selia qendrore e LDK-s, cili është lajmi më i ri nga kjo parti. Atëherë janë bërë një orë që kur ka përfunduar zyrtarisht afati për votimin nga antarët e Këshillit të Përgjithshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës, nëse janë pro emrimit të Abdullahotit për nënkryetar të partisë dhe njëkohësisht pro largimit apo lirimit të detyrës së Vjosa Osmanit nga pozita e nënkryetarës së LDK-s dhe nga pozita e antarës së kryesisë. Një rezultat zyrtar nuk është publikuar ende nga partia e LDK-s, mirëpo nga burimet që kemi brenda LDK-s, na kanë thënë se do të thotë shumica janë pro shkarkimit të Vjosa Osmanit nga pozita e nënkryetarës dhe antarës kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Gjithçka kishte nisur kur Isa Mustafa, kreu i partisë, ai kishte kërkuar antarëve të Këshillit të Përgjithshëm të votojnë pro propozimit të tij për të emëruar Abdullahotin nënkryetar të LDK-s, si dhe për ta liruar pozitën që ka dy pozitat në strukturat qendrore të partisë që ka Vjosa Osmani. Kundër këtij vendimi publikisht kanë dalë disa antarë të Lidhjes Demokratike, kundër ka dalë edhe ish kryetari i Lidhjes Demokratike paraprak që ishte para Isa Mustafa Stafës, Fatmir Sejdiu, duke thënë se ky është një vendim dhe një propozim i ngutshëm dhe i papranueshëm që mund ta dëmtoj Lidhjen Demokratike. Po ashtu kundër kanë dalë edhe Haxhi Avdyli, Lumir Abdixhiku, Fatmir Rexhepi, Recep Xherxhi e Faton Peci, që është edhe këshilltar i kryekuvendares në kuvendin e Kosovës. Këta kanë thënë se janë kundër propozimit të Mustafës për ta shkarkuar Vjosa Osmanin, pasi që në këtë parti nevojitet unitet sipas tyre, do të thotë. Kemi mësuar po ashtu nga burimet e Klan Kosovës se ka qenë kryetari tjetër i partisë Lutfi Aziri i cili ka insistuar që Vjosa Osmani të mos largohet nga kjo pozitë dhe ai ka propozuar që kjo antare e Lidhjes Demokratike të mbetet aty pavarësisht mos pajtimeve që kanë pasur lidhur me mocionin e mosbesimit që ka nisuar Lidhja Demokratike e Kosovës për të rrëzuar nga pozita e kryeministrit Albin Kurtin, si dhe e njëjta ka qenë edhe kundër koalicionit të LDK-s me partitë që tashmë është në pushtet dhe ka munguar po ashtu në seancën për ta drejtuar seancën që e rezultoi me krimin e një qeverie të ri. Kaç kemi sa i përket rezultatit deri më tani, do të thotë edhe një herë po e them se nuk ka rezultat zyrtar. Këtu në selinë e partisë nuk është asnjë antar, është heshtje prej që kemi ardhur këtu, nuk kemi parë ndonjë zyrtar të partisë që ka lëvizur kënde i pari, por ne do të tentojmë vazhdimisht që deri në publikimin e rezultatit ti kontaktojmë këta aktorë që janë të përfshirë në këtë proces. Linja për ju. Derit
Faleminderit, patjetër na kërko lidhjen, po që se mund të ketë diçka për këtë zhvillim interesant të në këtë parti. Por si erdhi deri tek kjo kërkesë e kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, kronika në vim na tregon disa raste kur Vjosa Osmani kishte qëndrime krejt kundërta me krerët e partisë. Në takimin e parë pas zgjedhjeve të 6 shtetorit, u pajtuan që të qeverisin bashk. Por këtë marrëveshje, kandidatja për kryeministre nga Lidhja Demokratike e Kosovës nuk e shkeli as kur partia e saj u prish me Albin Kurtin dhe Lëvizjen vetëvendosje. Vjosa Osmani, që falja saj aleance ishte zgjedhur kryetare kuvendi, nuk votoi mocionin që rrëzonte Kurtin si kryeministër e që u iniciua nga vetë partia e saj. Duke votuar mocionin për shkarkim të qeverisë, ne e braktisim vullnetin e qytetarëve tonë pikrisht për ndryshimin që e kanë kërkuar. Për më tepër, në ngrytarja LDK-s nuk e udhëhoqi as seancën e treqershorit, ku votua qeveria e re në krye me Abdullah Hotin. E kryetari partijak i Osmanit u hatrua nga kjo munges, andaj edhe paralajmëroi masa për të. Nuk janë çështje cilat mund t'i anashkalojmë, sepse janë sjellje cilat nuk janë në harmoni me atë që statuti LDK-s dikton, vërtet nuk dikton, por e parashkruan për çdo antar të LDK-s. Kështu të shtunën Isa Mustafa përmes një letre kërkoi nga antarët e Këshillit të Përgjithshëm të votojnë pro largimit të Osmanit nga pozitat e nënkryetares dhe antares së kryesisë në parti. Por kjo nuk është thyrja e parë Mustafa Osmani. Mospajtime mes këtyre ka pasur edhe në kohën kur me qeverinë udhëheqte Isa Mustafa. Ato kishin të bënin me zgjedhjen e Hashim Thaçit për president, të kundërshtuar nga Osmani. Për pasoj në zgjedhjet nacionale të 2017-ës, ajo u futet 81-ta në listën zgjedhore, mirë po fal popularitetit doli si gruaja më votuar për deputete. E gjithë këtoj natë u duk se u kthye në raportet të ngushta, kur të gjitha strukturat e partisë ja besua në Osmanit kryesimin e listës më 6 shtetor 2019 për të radhitur vetëm për pak vota pas lëvizjes vetëvendosje. Pavarësisht se Vjosa Osmani nuk e drejtoi seancën, Abdullah Hoti megjithatë u bë kryeministër i vendit, ai sot doli për vizitë në Pej, ku shkurt prezantoi pakon e rimëkëmbjes ekonomike dhe më pas mësiu bjeshkët e Rrugovës, por jo me kostume zyrtare. Është fundjavë, por kur viziton institucione shtetërore, veshjen sigurohet ta ketë solemne. Por kështu nuk ndodh kur kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti u amosyn bjeshkëve të Rrugovës. Këtu rrobat ja përshtat vendit të cilin bashkë me kabinetin e tij qeveritar ka vendosur ta promovoj. Në drela i premton përkraje për rimëkëmbje ekonomike të bujtinave turistike. Me iftu të gjithë qytetarë që ta vizitojnë këtë vend, edhe me tregu qasjen tonë që do të kemi si mbështetje për 87 bujtinat komunës së Pejës. Këti lajmi u gëzuan pronarët të këtyre shtëpive malore, që thonë se pandemia u agoditi rënd biznesin. Turistat e mi vinë për gjitha veneve të botës. Nuk janë kësi ditorë që kalojnë në për lokale, po lajmërohen me kohë që në vjeshtë për verë. Po si vjetë, nuk kemi, do më thonë, prej marsit janë anullu. E i pari i kësaj komune tha se bashkë me kryeministrin tashmë kanë një plan të detajuar se si të bëjnë rimëkëmbjen ekonomike të qytetit të cilin ky e drejton. Duhet me pas një turizëm të qëndrueshëm dhe besoj që fjala e kryeministrit që do të ndihmohen këtë vit do të jetë një kontribut i rëndësishëm. Pas deklaratave, rada vjen për ushqime tradicionale pejane. Por para se të ullet këtu, i pari i ekzekutivit do të befasohet nga disa fotografi të vendosura në murin e kësaj bujtine. Në sofrën drelajane nuk ka si të mungoj edhe rakia. Atë e refuzon Hoti, por jo dhe zëvëndësi i ti driton Selmanaj. E derisa këta të ngopën, është dikosh që erdi Enkas nga fshati për t'i takuar. Kjo e moshuar do t'ja uroj postin e ri Hotit, por edhe do t'ja ankohet për diçka. E me që është kryeministër shteti, kërkesat për fotografi nuk kanë të rreshtur. Por as shtrëngimi dorë më dorë, anise në kohë pandemie. E pasi kryen punë këtu, radha ju vjen villave turistike të Shkreljit. Këndej vendosi që kapelen të mbaj në dorë, anise djeli është shumë përcëllues. Hoti vizitën në përbjeshkët e Rrugovës do t'a përfundoj në fshatin Stankaj, ku një voglosh u përkujdes që t'i bëj pritje pak më speciale.
Këtu tentojnë t'i evitojnë për shëndetjet dorë më dorë. Anise brenda restaurantit ku ndalen për kafe, nuk është se mbajtën fort distancën. Në pej hotis qëroj se lejoj mbajtjën e zgjedhve sërbe duke zbatuar marveshje disa vjeqare midis Kosovës dhe partnerve ndërkomtar, por për këtu kundrështuan nga lëvizjeve të vendosje, si pas këti subjekti, mbajtja zgjedhve të Serbisë në Kosovëve duke trajtuar Kosovën edhe efektivisht si pjesë të saj, është cënimi integritetit dhe sovraniteti shtetëror. Kjo për shkak se sërbët e Kosovës më 21 qeshor nuk do të votojnë si votuar si është vendet me shtetësi të dyfish, duke votuar për mes postës apo në zyre ndërlise në Prishtinë, por si shtetas brenda Serbisë dhe në qendrat votimit të hapura nga autoritetet serbe në për komunet e Kosovës. Më që të kundër këti reagimi ka dalë Partia Demokratike e Kosovës, anëse nuk ka një qëndrim të vetin për mbaqin e zgjedeve sërbe në veri. Antarë të kësaj partia në KCZ, Arjanit Elshani, për mes një konference për medje, i ka kritikuar reagimet e fundit të vetëvendosjes, karshi qeverisë hoti për mbaqin e zgjedeve sërbe në veri. A i tha se ato janë vazhdimësia mashtrimi që u a ka bërë qytetarve, si pasi ata nuk e harrojnë qeverisën në 100 ditore, ku qeveria Kurti ka lejuar personel shëndetësor sërb të hynë Kosovë dhe ishin hapur tërësisht kufit me Serbinë. Nuk o idejnë që këta kufit të ndryshoheshin emisari Donald Trumpit për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell qërcoj se kishtë shtyrë këtë idejnë vetëm ish këshiltari presidentit John Bolton. Por dikush e një mirë qasën e shëbave ndaj Kosovës, po thotë se ka simbolikat të cilat Washingtoni ka herë, e ka konfirmuar qëndrimin për këtë qështje. Harta e Kosovës në flamurin e vendosur në Departamentin e Shtetit mund të konsiderohet si konfirmim se kushdo që flet për ndryshim kufish, këtë e bën pa miratimin e shtetit më të fuqishëm në botë. Kështu një ish zyrtar i lartë kosovar, po e interpreton qëndrimin e fundit të emisarit Richard Grenell se çështja e këmbimit të territoreve Kosovë-Serbi ishte vetëm ide e ish këshilltarit John Bolton dhe jo e presidentit Donald Trump. Ish zëvendës ministri i punove të jashtme, Ibrahim Gashi, thotë se flamuri u bë qëllim shumë në këtë formë. Ideja që në simbolet jetë tjeshtë i konfigurum teritori i shtetit Kosovës, ka qenë ideja kryesisht e zyrtarëve të lartë atë kohë të shtetit Amerikan, dhe unë nuk kam besu asnjëherë që Amerika do të shmonget nga një thjeshtë, nga një qëndrim shumë konsistent, se me teritorin e Kosovës, me sovranitetin e saj, nuk mund të luhet. Si pas Gashit, veprimi i emisarit të posaçëm u bën në kohën e duhur, ndërsa në vetë të bartë mesajnë se Washingtoni nuk ka asnjë dilemë rreth kësaj teme. Grenell vetëm ka qartësuar se cilat janë vijat e kuqe për Kosovën, dhe këto duhet një farë mënyre të konfirmojnë në takim vetë zyrtarët shtetasit tonë që janë atje. Presidenti vendit Hashim Thaqi, që shpesh ka folur për korrigjimin e kufirit, ende nuk është deklaruar rreth këtij sqarimi nga ana e Grenellit. Por kryeministri i ri që këmbgul se do ta drejtojë delegacionin kosovar me 27 qershor, tha të shnunën se nuk do të ketë diskutime për territore. Asnjëherë s'kan qenë temë, as nuk do të jenë temë. Ndërkohë, ish krye negociatorja Edita Tahiri ka vlerësuar se është shumë lajmi mirë për paqen në Ballkan. Fakti që me këtë sqarim, qëndrimi i presidentit Donald Trump rreshtohet për krah kancelarës gjermane Angela Merkel në kundërshtimin e këmbimit të territoreve. Ndërkohë vetëm një javë para takimit në Washington, presidenti serb Aleksandar Vučić bërë me dije se ka pasur një bisedë telefonike shumë të dobishme me homologun francez Emmanuel Macron. Ai ka konfirmuar se njëra nga dy temat kryesore të bisedës ishte edhe dialogu Beograd-Prishtinë. Ky komunikim Vučić-Macron ndodh pak ditë pasi u konfirmuar se francezi do t'i ftojë edhe serbin edhe presidentin kosovar Hashim Thaçin në një summit në Paris në javën e tretë të korrikut. Sekretariati i përhershëm i Asambles Parlamentare të procesit të bashkëpunimit të Evropës Juglindore mund të vendoset në Prishtinë. Kjo do të ndodhë nëse ky propozim i përfaqësuesve kosovar merë mbështetjen e shteteve antarë të Asambles. Ky komunikim virtual përfundoi të shtullën pas dite. E Kosova që ishte një koqiri këtij takimi të Asamblesë së Vendeve të Evropës Juglindore doli edhe me një propozim.
pas mos marrëveshjeve që kishte Bullgaria e Turqia për vendosjen e një qendre të përgjithshme të kësaj organizate në kryeqytetet e tyre. Ne kemi pasur një propozim që dalim prej kësaj situate dhe kjo sekretariati i përhershëm i asamblejës parlamentare të procesit të bashkëpunimit të Evropës lindore të vendoset në Prishtinë. Kjo nismë sipas deputetës së vetëvendosjes mori përkraje nga të gjitha shtetet pjesëmarrëse dhe tani hap rrugë që bashkë me kryetaren e kuvendit të Kosovës të përgatisin propozimin zyrtar, duke u koordinuar edhe me zyrën e bashkimit evropian. Me këtë rast, Prishtina ju bashkohet kryeqyteteve të rajonit. Vetëm ne si kryeqytet në rajon nuk kemi ndonjë sekretariat të përhershëm të vendosur. Është shumë e rëndësishme që të vijë në Prishtinë në mënyrë që tregojmë që edhe ne jemi pjesë e bashkëpunimeve rajonale dhe ndërkombëtare. Punimet dyditore të asamblesë këtij viti u veçuan pasi për herë të parë pala kosovare u shfaq me simbole e emërtimin Republika e Kosovës, por kjo nuk u pëlqye nga kundërshtuesi tradicional. Përveç Serbisë, shtete tjera nuk kanë kundërshtu, mi po vetëm kanë vendosur që të marrin pjesë apo të mos marrin. Gjatë kryesimit të asamblesë nga Turqia nga korriku i këtij viti, Kosova sipas pacollit do të udhëheqë edhe me dy komisione, atë të ekonomisë dhe atë të arsimit. Partia Demokratike e Kosovës ka kërkuar në ditën ndërkombëtare të refugjatëve të themelohet Muzeu i Dhimbjes. Stacioni i trenit do të kujtojë egzodin e qytetarëve të Prishtinës kur u larguan nga forcat serbe. Të stërmbushur me kosovarë u nisën drejt Kufirit. Këta trena bartën qindra mira shqiptarë që po doboheshin nga shtëpitë e tyre 21 vjet më parë. Ata që nuk i zinte trenin në këmbi jam synin Kufirit të përndjekur nga regjimi serb. Shumë nga ta rrugën për të ikur nga vendi e kishin marrë nga stacioni i trenit në Prishtinë. E për historinë që bartë për kosovarët në Partinë Demokratike të Kosovës, po insistojnë që ky vend të shëndrohet në muze. Ky stacion, tani objekt në mbrojtje të trashëgimisë kulturore, meriton që të përbrendësoj të gjitha këto dhimbje dhe sfidat e refugjatëve kosovarë për t'i kujtuar, për të mos haruar, për t'i respektuar. Këtë kërkes deputetja Eliza Hoxha nga radhët e PDK-s po e bën bashkë me disa kolegë të saj partijak, pikërisht në ditën botërore të refugjatëve. Sipas tyre, ideja iniciuar nga lideri i partisë Kadri Veseli vitin e kaluar sa ishte kryetar kuvendit duhet të jetësohet. Kjo thotë se duhet shërbej si kujtim brezave të ri. Ky stacion i zbrazët nga pasagjerët mund të mbushet sot me rrëfimet e tyre dhe të na mundësoj një udhtim me përvojat e tyre gjatë luftës për mbijetesë dhe për liri. Rrëth 800.000 kosovarë ishin dëbuar nga Kosova kryesisht në Shqipëri, Maqedoni e Malë të Zi. Një pjesë e konsiderueshme tyre u ngarkuan në për trena. Nga e premtja, familja Berisha nga Voljaku i Klinës është në ankth. Vajza tyre do nisja nga mëngjesi një ditë më parë zhdukur dhe asgjë nuk din për fatin e saj. Ani se rasin e kanë lajmëruar në policia dhe nuk ka një lajmë për të, familja po kërkon nga qytetarë që kushdo që eshe ta ndalë dhe ta lajmëroj policinë apo edhe familjen. Mërzia e ka mundur. Mila Zimberisha nga mëngjesi së premtës nuk e di se ku e ka vajzën e tij Donisën. Kreu i familjes që jeton në Vojllak të Klinës e lajmëroi në polici zhdukjen e 20 vjeçares, por ende nuk ka asnjë informacion për vendodhjen e saj. Nëna 20 më ka lajmëruar që gjinët e Ujvara Mirushës, kam shku ma 10 minuta, me kjerë s'kom mujtë me taku, kam shku në Gjakov, kam shku në Aton, dhe tërë, i kom lemru policinë. Donisa është me aftësi të kufizuara, nuk mund të flasë e të shkruaj, por Berisha kërkon nga qytetarët që kushdo që hasë në të, ta ndaloj e të lajmëroj në polici. Jo lukë në ajë që e dinë, që ka po, që ka dyshka, o marë me më më për. Babaj nuk e di se çka ka të veshur vajza, pasi ai u largua pa e para askush, e asku mund të kesh shkuar, por pret ndihmën e gjithë se cilit. Përvaj me herë ka dalë, kura bo një ora këthi, pëse hup 30 uër gati u banë, s'kim kujzo. Dritojnë rrugova zëdhënësi policisë për rajonin e Pejës, tha se policia ka marrë të gjitha masat e nevojshme dhe në koordinim me prokurorin e shtetit janë duke bërë përpjekjet maksimale për të gjetur personin e zhdukur.
Ndërkohë, sot janë regjistruar edhe 75 raste të reja me COVID-19 dhe 38 janë shëruar. Ky lajm është bërë i ditur pak çast më parë nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, por brenda grupit të personave që po trajtohen me COVID-19 erdhi sot një lajm i mirë dhe një i keq, kjo pasi një 80 vjeçare ka humbur jetën me COVID-19, ndërsa një foshnjë erdhi në jetë shëndoshe mirë, pavarësisht se e ëma ishte e infektuar. Natyra e punës e këtyre dy klinikave ka kohë dallime. Mirë po në kohë pandemie ka bërë që të kenë edhe disa të përbashta. Në paraditën e sushtunës, një 80 vjeçar APG nga Prishtina doli vdekur nga klinika infektive, ku krahas mundjeve të tjera trajtohej edhe për komplikimet që u pasuan nga infektimi me koronavirus. Ky rast shënon vdekjen e 35 në nivel vendi si pasojë COVID-19. E në mësnatën, midis të premtës dhe të shtunës, në klinikën gjinekologjike të qendrës spitalore të vendit, për herë të parë në Kosovë lindi një grua gjatë kohës së të qenit e infektuar me koronavirus. Bëhet fjalë për një 30 vjeçare nga Prizreni, e cila sa ishte shtatzë në fëmijën e dytë, ishte e konfirmuar me COVID-19. Në këtë gjendje ajo shkoi për trajtim në spitalin e Prizrenit, mirë po, për shkak të indikacioneve për lindje të parakoshme, ajo u referua për në ÇKUK. Lindja e foshnjës ndodhi në javën e 32 të shtazanis, në një sal të veçantë që kjo klinik e ka dedikuar për të tilla raste, ashtu sikurse edhe dhomën e izolimit. Foshnja mashkull me pesh 2400 gram, po trajtohet në një pjesë të veçantë në mjekimin intenziv, në klinikën e neonatologjisë, kjo për shkak që ka lindur para kohe. Drejtori i klinikës e neonatologjisë Gjevdet Gojnovci i tha Klanit përmes telefonit se gjendja foshnjës është stabile dhe si është marrë edhe asaj mostra për testim për COVID-19. Që të ketë mobilizim në betejën ndaj COVID-19, Ministri i Shëndetësisë Armand Zemaj ka në plan që të zhvilloj një sër vizitash në spitalet regionale. Sefte përja bëri në spitalin e Zagrezda në Gjakov, një koqiri vizitin e të si pari shëndetësisë, se shfrydzoj për t'i parashtruar edhe nevojët e spitalit. Sefte përja bërë në spitalin rajonal i Zagrezda në Gjakov. Kështu Ministri Shëndetësisë Armand Zemaj të shtunë nisi turin e vizitave në për institucionet shëndetësore jashtë krye qytetit. Këtu shoqërua dhe nga drejtori i këtij spitali Hilmi Shala dhe i pari Institutit për Shëndetësi Publike Naser Ramadani. Këto vizita Zemaj tha se po bëhen për një qëllim. Të është që mobilizimi të jetë në nivelin më të lartë, që ne t'ju ofrojmë kujdes të shtuar qytetarëve të Republikës sonë, edhe në luftimin dhe përfundimin me betejën me COVID-19. Kreu i IKSHPK-s Naser Ramadani në Gjakov komentoi akuzat për vonesa në testimin e qytetarëve të dyshuar me COVID-19. Nuk ka raste që janë vonuar më shumë se 2 ditë, pra edhe Gjakova, konkretisht të pyetët për Gjakov, dhe kjo është shumë normale, pra prej 1 deri në 2 ditë, dhe pritshmëria e diagnozës mund të shkojë deri 14 ditë. E një koqiri vizitën e të parit të shëndetësisë shfrytëzoi për diçka. Ministri ja shpalosëm dhe nevoja dhe kërkesa tona që kemë si institucion, që ministri u zgjua që do të na del për kroja dhe do të jetë vazhdimisht me ne. Ministri Zemaj ka deklaruar se organizata botërore shëndetësisë do të vlerësojë nëse spitalet rajonale përmbushin kushtet që të prekurit me koronavirus të shtrihen në to, tash kur numri i pacientëve në klinikën infektive po shtohet. Të lashëm e mjek nuk ka Japonia, madje ky shtet po i befason të gjithë me mënyrën se si po e menaxhon pandeminë. Sipas një biznesmeni shqiptar që jeton në shtetin e largët aziatik, këtë po e arrin pasi njerëzit atje janë te të kujdesshëm në respektimin e masave parandaluese. Japonezët kanë kulturë unike të përshëndetjes mes vete. E kjo mënyrë po del të jetë edhe shpëtim për ta në kohën e pandemisë COVID-19. Maska është jo përshëndetjet me duar shtrëngim, apo me përshafime, me përthelje, këto gjana, këto janë totalisht e panjohura. Biznesmeni kosovar që vepron në Tokyo, Mithat Haji Islami, i përshkruan japonezët si njerëz që i respektojnë rregullat. Madje si pas ti dalon edhe mënyra e të folurit në mes tyre. Bisedat që bojnë edhe hiq pa mask, nuk ka bërtim. Faktikisht gjithçka shkon qetë. Në kryeqytetin e Japonisë, që ka mbi 37 milion banor, në 30-të fundit ka pasur 84 të infektuar, një më shumë se sa kishte vetëm ditën e njëjtë në Kosovë. Haji Islami thotë se një japonez do të reagon të keq nga sjelljet e kosovarëve në kohë pandemie.
do të merohet a japoneze, dhe sigur që do të izolohet totalisht. Ky thot se Kosovarët do të marrë shembull këtë shtet aziatik për respektimin e rekomandimeve shëndetësore. Gjithsej në Japoni, nga 126 milion banor, deri tash janë identifikuar 17.668 raste pozitive me virusin korona. Ndryshe, popullin japonez disa e konsiderojnë si më të edukuarin në botë. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës ka ftuar agjencinë kosovare për inteligjencë që të vlerësojë sigurinë fizike të informacioneve dhe të mbështesë masat për rritjen e nivelit sigurisë së informacioneve në këtë ministri. Në njoftimin e drejtuar medieve, thuhet se pas marrjes së mandatit nga ministra Meliza Aradinaj Stubla, janë vënë shumë parregullsisë e përket plotnisë dhe sigurisë së informacioneve të trashëguara nga qeveria e kaluar, të cilat sipas saj cenon funksionalitetin e Ministrisë së Jashtme dhe Diasporës. Ndërkohë, dëmet që ka shkaktuar pandemia ka bërë të nevojshme të rishikohet buxheti që është miratuar para 3 muajsh. Me këtë po pajton edhe lëvizja vetëvendosje, vetë se po kanë dyshime nëse rishikimi po bëhet vërtet për shkak të koronavirusit. Të martën e 23 qershorit pritet që deputetët ta diskutojnë rishikimin e buxhetit. Projekt ligji u miratua nga qeveria Avdolla Hotit me 17 qershor dhe atë veç rreth 3 muaj pas miratimit të tij nga qeveria paraprake në fillim të pandemisë. E pikresht, kriza me pastajme ekonomike shkaktuar nga virusi korona u pasi shkaktar kryesor për këtë rishikim. Me këtë hap të ekzekutivit të ri po pajtohen edhe lëvizja vetëvendosje. Në parim për shkak të situatës dhe ramjës të hyrave është të duhet të kishte një rishikim të buxhetit. Por në subjektin që u kthye në opozitë, pretendojnë që qeveria e tanishme rishikimin nuk po e bën për pandemi. Siç janë do të thotë investimet në për ato autostrada dhe ato rrugë, kështu që ky rishikim i buxhetit bëhet me qëllim të plotësimit të këtyre apetiteve të subjekteve. Se ka pas nevoj për rishikim, buxheti Albin Kurtit e kanë thënë ka herë edhe Partia Demokratike Kosovës, si opozit tani e përbashkët me vetëvendosjen. Qeveria Kurti dhe qeveria Huti e ka nisur mbrapsht ligjin e buxhetit, sepse e ka kaluar në procedura të shpejta në emër të pandemisë. Mirë po, deputeti Sejdi Hoxha dhe kolegët e ti në kuvend ende nuk e kanë pranuar projekt ligjin e rishikimit, për çka po kritikohet qeveria. Si pas informatave që kemi, ligji mbi rishikimin e buxhetit do të diskutohet të martën në kuvend, por qeveria është vonu jashtëzakonishëm që këtë legj mjaftë dërgu deputetve për analizë më herët. Se a do të apërkrahen rishikimin e qeverisë Hoti, dy partit opozitare, thonë se do të vendosin pasi ta ke në dorë projekt ligjin. Me të, parashihet që rritja ekonomike për vitin 2020 të jetë -3%. Mbyllim këtë edicion me sport. Prishtina në këto momente po e mposh duke gjinin 2-1, ndërkohë Gjilani kanë poshtur Vushtrin me rezultat 3-0, ndërsa Flamurtari kanë poshtur Drenicën 2-1 si mysafer. Rasti i parë konkret që ju dha e shndroi në gol. Nuk e kalon edhe rreziku Zarrënia. Shënd Kelmendi i Flamurtarit pas 40 minutave e çoi topin në rrjetën e Drenicës. Përballja javës 25 mes këtyre skuadrave u zhvillua në stadiumin Bajram Aliu në Skënderaj të shtunën. Me përsimin minimale të Prishtinasve u mbyll pjesa e parë, kurse për Drenicasit u bë më keq pas një ore lojë. Edon Pasoma për këtë veprim mori direkt të kush nga gjyqtari Selim Misufi. Mungesa e tij u vret dhe pati efektin e menjëhershëm. Vetëm pas 2 minutave nga përjashtimi i tij, Adem Aliçi shënoi golin e dytë për Flamurtarin. Aliçi kërkon topin në shënd Kelmendi, Aliçi gjithnjë lëvizje mjaft të mirë të di gol 0-2. 4 minuta u dhan shtesë në fund, e tek në minutën 92 Ardit Nika ndali brenda zonës Hasan Hysenin për të fituar ekipi vendas penalti. Penalti minuta 90. Nga 11 metra shënoi Alban Shilova. Nisët Shilova. Godet dhe shumë shpesh. Përkundër humbjes 2-1, Drenica vazhdon të jetë mbi Flamurtarin në tabelë. Skuadra nga Skënderaj është në vendin e 7 aktualisht me 34 pikë, kurse me 2 pikë më pak, Flamurtari mban vendin e 8. Të dyja këto skuadra aktualisht janë jashtë zonës së rënjes nga Superliga. Sekonda po 2 minuta, pothuajse pas sonë ndoshet. Vjosa Osmani është kërkuar nga pozita nënkryetare së LDK-s, ishte Kroisa Mustafaj që kërkoi votim në Këshillin të Përgjithshëm për këtë propozim të tij. Një vdekje dhe një lindje janë shënuar brenda 24 orësh brenda grupit të personave që po trajtohen me COVID-19 në QKUK. Personi që vdiq është një 80 vjeçar nga Prishtina, ndërsa gruaja që lindi foshnjë është nga Prizreni.
Pas pak ju pret oksigen shohën, ndërsa për më shumë keni portalin klangosova.tv, si dhe në gjenë për jetës sociale. Faleminderit që e zgjodhe klangosovën për të informuar. Miru pafshim.